Një ditë pasi regjistrojnë në fletorën zyrtare ligjin për gjuhën shqipe, kryeparlamentari Talat Xhaferi konfirmon se institucionet janë të detyruara të respektojnë dygjuhësinë e Maqedonisë së Veriut. Në një intervistë për Klan Maqedoninë, Xhaferi thotë se ligji për shqipen hyn në fuqi më njëherë. Ligji për përdorim të gjuhëve nga dita e shpalljes në gazetën zyrtare hyn në fuqi me gjithë aspektet që përcakton sankcionon në afatet për zbatim konkret të ligjit, gjitha institucionet kanë obligimet përkatëse që burojnë nga zbatimi i këtij ligji. Prej sot e tutje, cili do të jetë niveli i përdorimit zyrtar të gjuhës shqipe këtu në vend? Përdorimi zyrtar i gjuhës shqipe është në gjitha institucionet, përfshi domethënë parlamentin në kuptimin e shkruar dhe të folur, dhe njëjtë në gjitha institucionet përkatëse qendrore duhet të zbatohen normat në forma siç parashkruan dhe parashef ligji, e njëjta vlen edhe për qeverinë dhe institucionet tjera qendrore. Kryeparlamentari Xhaferi mohoi që ligji do të sjellë probleme pas refuzimit të dekretimit nga presidenti Gjorge Ivanov, duke thënë se është brenda kompetencave të parlamentit.